Falemi në zhvillimet politike, dje kryesia e Partisë Demokratike ka vendosur tashmë të mbledh Këshillin Kombëtar siç është kërkuar nga sekretari i përgjithshëm i saj Gazmend Bardhi, ka vendosur tashmë që të mbledhet Këshilli Kombëtar, të fillojë dhe procesi i garës për zgjedhjen e kreutorit të Partisë Demokratike. Për situatën në opozit do të flasim, kam gazetarin e njohur Arion Sulo në një lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Sulo, përshëndetje. Përshëndetje Nirti. Faleminderit Sulo për kohën. Ndërkohë, duket se pas përplasjeve demokratët janë marrë vesh. Tashmë do të mblidhet Këshilli Kombëtar. Por ajo që bën përshtypje nga e gjithë mbledhja e djeshme është se fushata për kreun e ri të PD-s do të zhvillohet në 3 ditë. Pra çka do të thotë nga 24 deri më 27 korrik se në 29 është dita e votimit. Por nuk është vetëm kjo që është që bën përshtypje. Ajo që bën përshtypje është se Partia Demokratike ose të themi gjithë partia kryesore e opozitës tani rrezikon të shkojë drejt jo ndarjes përfundimtare, se ajo është faktike, po drejt rrezikon edhe ekzistencën, rrezikon shuarjen siç e kemi njohur ne më parë. Pra Partia Demokratike nuk me këtë lëvizje por edhe me gjithë krizën, një përgjatë një vite gjysëm, rrezikon të mos jetë Partia Demokratike që është alternativë për pushtetin. Do të jenë dy grupime, ndoshta tre, do të jenë dy ose tre parti, të cilat do të luftojnë për vendin e tretë të katërt, do të luftojnë për interesat personale të kryetarëve që tashmë të gjithë i dim, nga një krah është Berisha dhe në krahun tjetër që po bëhen këto formalitetet e Këshillit Kombëtar apo të kryesisë, të tëra në shkelje të statutit për të zgjedhur, më thonë za zotin Basha më 29 korrik. Është evident, e thonë ju, që është një grupim që është, le të themi, në shumicë pro zotit Basha të Partia Demokratike Zyrtare, pavarësisht për pjekjeve në thonjza, për të krijuar një fraksion të disa deputetëve aty? Po shumica, do me thënë, shumica është fjallë madhe në rëtim, dhe nuk, do me thënë, hezitoj ta përdor, do me thënë, i bie shumica e pakicës, dhe tani këtu jemi pra përsërim në terma absurd për shikuesit, por fakt keqësisht është e vërtet. Do me thënë, qëfar ka ndodhur të më të metë për Partinë Demokratike Zyrtare? Partia Demokratike Zyrtare është, dhe me thënë, të azëm gati gjysma, për të qenë më të thjesht, gjysma e partisë e opozitës, e partisë demokratike të themi që ka qenë para ndarjes. Tani, edhe kjo parti është ndarë, pra kemi të bëjmë një të katërt, një të tretën e demokratëve, kemi të bëjmë me pakicën e pakicës, pra ndaj nuk thash hezitoj të quaj shumicë. Kemi të bëjmë me një gjë të paramenduar, të paracaktuar, me një skenar për të dhënë dorëheqjen, për të mposhtë dhënë dorëheqjen, por për të tërhequr përkohësisht të zotit Basha dhe për të ardhur tani për të bërë një proces thjesht që i shërben interesit të tij personal që të ketë vulën dhe siglën e partisë. Se sa shumicë është në këtë pakicë, kjo nuk ka rëndësi, sepse është absurde politikisht që mbas humbjes së zgjedhjeve ti të futesh në një proces zgjedhor për të zgjedhur kryetarin kur ti nuk ke antarësim, kur ti ne nuk dim Këshillin Kombëtar. Kryesia ka vendosur dje mes gjithë lajme, me gjithë shkeljeve statutore që janë bërë në mbledhjen e kryesisë më parshme për të zgjedhur, për të vendosur datën pa Këshillin Kombëtar, për të nxituar, për të mos ditur antarësim, për të bërë procesin ndryshe, të kundërtën e procesin që duhet të bërë. Ti s'ke antarë, ti s'ke partijë, ti s'ke kryetarë të partive, 29 kryetarë janë maksimumi nga 71, ti do të zgjedhësh kryetarin, basi humbje, si, basi e ndarë në tre fraksione, si mund të ndodhë kjo politikisht. Nga ana ligjore, kemi mbledhjen e Këshillit Kombëtar, që edhe kjo nuk dihet çfarë Këshilli Kombëtar do të jetë, do të presim ta shikojmë të datën 20, por dihet që Këshilli Kombëtar pranojnë dhe vetë mbështetësit e Bashës zoti Alibej Pari, që Këshilli Kombëtar shumica kanë shkuar te grupimi i zotit Berisha. Që që mandatet e tyre është për të parë se sa vlejë, se janë vërteta.
Po, po zgjedhjet e 14 majit, Sulo për shembull treguan që edhe Zoti Berisha me grupimin e tij, në atë koalicion që bëri me Metën Bashk fitojmë, nuk është edhe një rezultat të pritshëm për opozitarët, pavarësisht se mund të themi që ai mund të jetë, le të themi, shumicë brenda kampit të Partisë Demokratike. Sigurisht kjo është çështja. Domethënë prandaj thashë që në momentin që ti ke 250.000 demokratë në shtëpi, pra ti ke 1/3 e demokratëve që nuk dalin, ti nuk ke një parti më pushtetin, ti po fillon, u bëra dytë në fakt, që 200.000 demokratë të erën e parë kaluan te LSI-a, por kjo tashmë është histori dhe tani, por atëherë ishin të bashkuar, por tani ti ke 1/3 e partisë që nuk voton, nuk të mbështet. Atëherë çfarë duhet të ndodhë? Duhet të ndodhë minimumi që të gjithë, si Zoti Berisha, si Zoti Basha dhe Zoti Bardhi të bëjnë një përpjekje për të ndryshuar gjendjen. Kjo gjendje, këto fakte, kjo gjendje, kjo performancë, këta lidhje, ose ky leadership për sërinë 2025, e cila nuk është larg, këtë rezultat do japi. Nuk mund të provosh me të njëjtat mjete, me të njëjtën njerëz, me të njëjtën situatë të kesh rezultat tjetër. Ky rezultat tjetër do jetë madje më i keq. Thash, do me thënë, grupimet e Partisë Demokratike ose fraksionet e Partisë Demokratike nuk do të jenë më alternativë për pushtetin, do të jetë një parti që nuk do të aspiroj pushtetin. Dhe kjo është në dëm të vendi, do të kemi një qeverisje të gjatë të Ramës, pa kokëqarje, përjashtuar në skandale apo në një faktor të jashtëm. Dhe kjo... dhe kjo e bën emergjente krijimin e ose restrukturimin e opozitës. Pra, në të kundërt, si tha dhe ju, çfarë po ndodh? Po ndodh që opozita po siguron domene brenda saj për kryetarët e partive. Pra, përfituroni, kjo është çesharake që ndodh në PD-n e Vulës, sepse diskutimi duhet hapi më gjerë. Në të kundërt, duhet hapi me PD-n e Zotit Berisha, i cili edhe këtu ka problemet e veta. Se edhe ai tregon mos lëvizje nga pozicioni i vet. Propozimi i Zotit Bardhi ishte diçka në mes, që ja blende të tentohi. Pastaj, nëse nuk do të kishte sukses, atëherë duhet të kishim sërish një proces reflektimi në djath, dhe që mund të shkonte drejt fraksionimit përfundimtar, zyrtar, formal, të dy apo tre grupimeve. Nuk është dhe kjo ndo një dramë e madhe, po të bëjë kjo politikisht, të bëjë kjo me pra ndajet të doja dhe ndajet në dy pjesë, zyrtarët të cilat mund të jenë nesër alternative pushtetit, por problemi është duke u bashkuar në, si të them, koalicione para zgjedhore ose pas zgjedhore. Por kjo, edhe kjo mundësi nuk u shfrytëzua, dhe kjo mundësi po shkon drejt djegjes. Dhe çfarë po ndodh? Po ndodh rendja për të kapur secili pjesën e vet, partinë e vet, për të marrë 3, 4, 5, maksimumi 10 deputet. Ky është problemi i këtyre proceseve politike që do ta çojmë në shkërmoqje dhe në shkatrim të djathtë. E qartë. Sulo, unë të falenderoj për kohën, ishte kënaqësi dhe për analizën që zhvilluam. Faleminderit. Ishim me gazetarin dhe analistin Arion Sulo në një analizë mbi situatën e opozitës. Mirë, ne do të ndalemi tani në të tjera zhvillime, do të kemi gati kolegun ton Elvis Hila, pasi ka ndodhur një aksident i rënd në aksin Lezhë-Shkodër, në afërsi të fshatit Balldren. Ne do të kemi dhe pamjet e këtij aksidenti.